إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. الله لما دور فلندروم ذبتم بتين ديم ذفالي كركويم دشمي سنوك مريتان تا أدروات ما تدريت أسكر بس الله إنسي ليشنا ذي ذاتم dhe dëshmej se Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem është rab dhe dërguar i ti. Të ndërua dhe dhe besimtar, pa dëshim se premtimive të mira i gëzohet gjdo njëri. Dhe kur dikush dikut i premtan, kjo në një aspekt është edhe inkurajim për te që të banë punë mira dhe vazhden më tutje. Dhe premtime që njerëzit i marin këtë bot janë të lojlojshme, dhe vinë nga anë të ndryshme. Ato mund të jenë premtimet sigurta dhe premtimet e pasigurta. Mund të jenë premtimet e zbatushme dhe të pasbatushme, e kështë më radhë. Për neve si besimtar, për neve si musliman, premtimet që vinë nga anë Allah Gjallahu Ala janë premtimet më të besueshme. Janë premtimet e zatë nuk kemi pikë më dyshjen to. Dhe në anën tjetë këto premtime janë një lë inkurajimi për neve që ta bëjmë atë punë që Zoti e ka kërkuar nga ne dhe na ka premtuar për të shpërblim të madh. Bindja është ajo e cila e mbulon zemrën dhe e mbush zemrën sa e ndëgjojmë dinë premtim që vjen nga ana e Allahut xhalla xhelaluhu. Gjithashtu edhe i dërguari i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na ka premtuar për shpërblime të mëdha, por këtë nuk e ka bër ai nga vetja e tij. Mirë po me shpallin nga Zoti. Allahu Gjellewala i shpalli pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ai këtë shpallin ta kumton të njerëzit. Dhe në kuadrë të kësaj shpallin kishtë edhe premtimet të ndryshme. Është një hadith i cili ka përmledhë premtime me dëvërtet shumë joshse, inkurajuse për neve. Dhe këtu premtime janë të ndëllidhura me disa vepra caktuara që nuk jenë fështirë të lihen, mirë po ja që njerëzit ato i bëjnë vazhdimisht. Qëfar konkretisht Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në tha neve? A i tha, ene zaimun bi bejtin fi raba dhil gjenne, li mentera kel mirae, o inkane muhika. O bi bejtin fi wasatil gjenne, li mentera kel kedhibe, o inkane maziha. O bi bejtin fi alal gjenne, limen hasu në khuluku. Kështu tha i dërguar ju në Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Për shfar bëhet fjala thua? Muhammedi asëm tha, i premtoj një vend në pjesën filestar, në pjesën e pashtë me gjenetit, e gjenetit tëri është i lartë, dhe gjenetit tëri është i mirë, por kështu filloj premtimin pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Na premtoj një vend lakmuas në gjennet. Për kësh këj vend? Ku t'ja premtoj këtë vend? Dhe thash, premtimi ti është hak, është i vërtet, nga saj premton, bi bazë në asaj që Allah i ka shpall. E Allahu Gjellë Gjellalu kur premton, premtimi ti është i sakt dhe gjithë sësi zbatuashëm për a që i përmbajt kushtit. Për kësh këj gjennet? Muhammed e zëmë tha, për atë i cili largohet nga debatet, nga diskutimet e panevojshme, edhe atëherë kër e ka mirë. Njerë në sot diskutujnë për gjëra të ndryshme. Edhe pse shpesh e këto diskutime,
s'kan asin dhe dobije. Diskutimet të cilat, kur të përfundojnë, nuk kena mësu diqka, me që në ashtyme zvetit. Sen diturin nuk kena përfitu. Diskutimet që bënë mes njerëve të cilat, nuk prodhojnë vepër, nuk qesin dritë punë. Diskutimet të cilat bënë, sa për të treguat njëri u aftësit e ti oratorike, sa për t'ja mundur tjetërit, diskutimet që bënë, që gjatë diskutimit njëri u, nuk koncentrojt që ka thëtë bashkëfolët si ti, bashkëbisedu si ti, por është i koncentrojt që shme akthyja ti kur aje përfëndan, gjitha këto diskutimet dhe shumë të tira janë të pa nevojshme, janë të pa frëtshme. Andaj tha për i gamberi sasmë, aje që largohet nga to, edhe kur mire ka, ja garantoj një vend gjennet. Andaj, sa debate ka të pa nevojshme? A ishë kënë gjyrë kështot, jo kënë gjyrë kështot? A ishë filone e që kalaj, a ishë fisteku e që kalaj? E tjera e tjera, nga të ndryshmet, diskutimet, ma di dhe punë që nuk në atakojnë, nuk kemi kompetent, nuk kemi dije për te. Diskutime të shumë ta, me orë të tëra. Të satë, po të ishë shvizu, me lezu dhe qëka, mu falë, me përmenë Zotin që në levola, me vizitu t'i kanë për i Zotin, do të ishë shumë ma dobeshme dhe ma të frëtshme. Për këtë arsye tha pejgamberi sa sam i premtoi xhenet. Dhe kjo është mjaft inkurajuese. Për atë që largohet nga debatet që quhen sot sterile, të pafrytshme. S'ka produktivitet, nuk del prej saj kurrë. Madje nëse del diçka del negative, del fërkim mes njerëzve, lëndim i ndjenjave dhe i shpirtit, acarim raportesh, ndoshta edhe mos pajtim, ndoshta edhe ndarje e kështu me radhë nga pasojat negative që mund të sjellë debati ose diskutimet e ndryshme mes njerëzve të panevojshme, të pafrytshme, e kështu me radhë. E dyta që tha pejgamberi sa ja garantoj një vend në mes të xhenetit, që ende më lart. Për kë është ky vend? Kjo është jush se inkurajuese. A dini që një pllomb, nëse mund kështu më ama tokë në xhenet është më e vlefshme dhe më e mirë se krejt dunjaja me të dhonë. Është më e mirë dhe më e çmuar dhe më e vlerë se krejt kjo botë me të dhonë. Prandaj kur i dërguar jasëm të inkurajan, të premton me xhenet, ta marrim shumë seriozisht këtë, nga se kjo është shumë për nime, është shumë e saktë, shumë e vërtetë. Mbetet që njeriu vetëm me i mbyll syt, me dal nga dunjaja dhe me pa këtë premtim që ia dha Zoti xhelaluhu. Prandaj ta marrim seriozisht këtë premtim që edha pejgamberi dhe të mundohemi që ne ta përmbushim kushtet e kërkuar që të fitojmë premtimin që na dha Zoti xhallahu ala dhe na dha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. I dyti tha, ja premtoj, ja garantoj një vend në mes të xhenetit, ai i cili largohet nga gënjeshtra, nga rana, edhe atëherë kur bën hajgara. Gënjeshtra është haram. Është vës i keq. Është vepër e shëmtuar. E po njerëzit nuk i kushtojnë vëmendje kur bëjnë hajgare. Mund të bëjnë diçka, ai nuk është fare vërtet. E pas thotë, po ne bën hajgare apo. Largon nga gënjeshtra edhe seriozisht edhe në hajgare. Largon çdo citat. Nga se njeriu që i bën është i mësuar në hajgare me gënjy, ai kufiri mes hajgarës dhe përmesën në bëhet bajag i ngushtë. Let kalon atë pjesë atje. Pastaj, ka format shumëta me e disponu tjetërin. Ka format shumëta që njëri mundet me bu nga një hajgarë, nga se feja edhe këtë e parashe, njëri ka me mu disponu, mi po jo me gënjështër. Andaj, tha pejgamberi, aje që e braktis gënjështër, edhe në hajgarë, edhe në talje, edhe në humarë, nuk e përdor gënjështër, edhe atër kur talët, se ka për një me. Ja premtoj një vend, në pjesën e mesme të xhenetit. Dhe kjo është një kërim mjaftueshëm që ne të ruhemi, e veçanërisht në vëzër, nga njëra kur dikush i premton fëmijët se ka më i dhonë diçka, ka më bletë diçka, e se ka ndërmend apo këtë punë. Edhe kjo në gënjeshtër. Mos të mbillim tek fëmia jon edukat në gënjeshtër, duke u arsyetuar se po ato për ndime, nuk po ata me gënjy. Gënjeshtra, sikurse po ne apo kuptoj këtë hadith, nuk përcaktohet dispozita e saj mbi bazën e qëllimit. Do të thonë, nëse ki për një me haram, se ki për një me së është haram, jo, aja ka një dispozit, e tërë është ndaluar, mirë pa dalën shumë të është mëria, normal,
në varsin nga ndikimi, varsin nga qëllimi, varsin nga rrethana të tjera e kështu me radhë. Po, shëmtueshmëria dallon. Ka gënjeshtër shëmtuar e ka më të shëmtuar. Ka të dënueshme e më të dënueshme. Kështu po. Mirë po, nuk dallon në esencën e aspektit juridik të dispozitës. E ndaluar është. Mësohu me fol të vërtetën. Mësohu me fol të drejtën. Ose hasht, sikur se tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men kan yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Ai që beson Allahun dhe ditën e gjykimit, le të flet mirë. E në këtë mirë nuk bën pjesë gënjeshtra. Jo, ai s'bën pjesë tu. Ai është e keqe. Andaj le të flet mirë ose le të hesht. Më mirë se me fola që është e keqe. Këtu janë dy premtime. Edhe një ka mbet do ta përmend në hutbën e dytë. Allahu xhallahu ala na mëson që ti marrim këto premtime. Të përfitojmë nga këto premtime, duke zbatuar kushtet që i përmendi Allahu xhallahu ala dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam. Allahu na ruaj nga debatet e ndryshme, të panevojshme, të pafrytshme dhe nga gënjeshtra, pavarësisht a është seriozisht, a është situata tjera, sikurse është hajgare, a Zoti na ruaj. Kërkoni falin nga Allah, nga sallar falis dhe është mëshiruas. E kullu kulli hadha wa astaghfirullahi wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu s-salati wa tammu t-taslim ala khayri khalqi Allahi ajma'in nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi d-din. Të nërua lëzër Muhammadi s.a.s. tha, i premtoj dhe ja garantoj një vend gjennet ati që i lën diskutimet, debatet, polemikat e pa frëshme, të pa dobishme, edhe atër kër e ka mirë. E dyta, i premtoj dhe i garantoj një vend në mes të gjenetit ati që e lën gënjeshtrën, edhe kër është duke u talur. E treta tha, u bi bejtin fi alal gjenne, li men hasu në khuluku, dhe i premtoj një vend në majet të gjenetit, që ka në majet të gjenetit, mësë larti, për kërsh kjo a thunë, li men hasu në khuluku, i takon ati që është imoral shumë, aj që ka edukat mirë, aje edukat që bërën nga besimi i ti, ka besu në Zotin Gjellë Gjellalë hu, dhe e ndjek Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe ka përfitu nga këto mësimi, nga këj besim, e është bërë i edukuar, i sjellshëm, është bërë model i mirë për njerëzit, shembëlltyr e mirë për ta. Këti, thët pejgamberi, i premtoj, në emër të Zotit i premtoj, një vend në majet gjennetit. Nga se morali, si kurse kemi cek, sjellja e mirë, edukata e besimtarit, është treguesi i kuptimit të fesë, është treguesi i pranimit të veprave, është treguesi i adhurimit të sinqente Allah Gjellë Gjellalu. Nga se çdo gjë ka treguesin e vetë, tregon, temperatura tregon, sa është nxehtësia, kjo tregon sa, gjithçka tregon diçka. E morali i besimtarit, edukata e tij, tregon kuptimin e fesë, tregon adhurimin e sinqertë, është tregues. Nuk ka mundësi tjetë edukuar si duhet nëse mungën besimi në Allah Gjallahu Ala. Nëse nuk e ka model Muhammedin sallallahu alaihi sallam. Mirë po, edhe këtë pretendon se ndjek pejgamberin sallallahu alaihi sallam, këtë pretendon se është besimtari drejt e i mirë, në qofë se moralisht nuk është i mirë. Në qofë se si edhe nuk e ka të mirë. Nga se pejgamberin sallallahu alaihi sallam në shumë hadith në kanë zitur që time të kujdesshëm në sjelljen tonë, përmes gjuhës tonë, përmes syrit tonë, përmes veshjes tonë, gjymtyrën në përgjithësi e kështu me radhë. Time të kujdesshëm, të sillemi mirë me njëri tjetrin në forma të ndryshme, sikurse na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj këto janë premtimet e kësaj ditë të bekuar që unë ua përcolla juve nga i dërguari jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili përcolli këto premtime nga Zoti i gjithësisë. Ti marrim seriozisht dhe të punojmë me to që të kënaqim nesër duke gëzuar premtimin e fituar nga Zoti Xhallahu Ala, i cili tha në Kur'an inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Allahu asnjëherë, asnjëherë Allahu nuk e thën premtimin e tij. Të braktisim debatet e diskutimet, të flasim mirë ose të heshtim,
të praktisim gënjeshtër në çdo situatë, madje edhe kur mendojmë se me këtë gënjeshtër e disponojmë dikën, të largohemi pësaj. Dhe gjithashtu të mundohemi gjithmonë ta plotësojmë veten me moral të mirë, me edukatë të durë, mbi bazën e besimit tonë dhe mësimeve dhe udhëzimeve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E kur ne këtë bëjmë, atëherë padyshim se premtimi i Allahut do të jetë aq që na takon neve. Allahu na mëson që ta gëzojmë këtë premtim në ahiret. Premtimin e hyrjes në xhenet, madje të një vendi në majë të xhenetit, afër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na uzon në rrugën e drejtë dhe Allahu na ruaj nga çdo keqbërës dhe nga çdo njeri i lig. Allahu na ruaj nga zilia dhe nga zilliqarat. Allahu na ruaj nga dyftyrësia dhe nga dyftyrësat. Allahu na ruaj nga çdo njeri i cili nuk na do të mirë në punën për të keqen tonë, Zoti na ruaj nga sherrri i tyre. Allahu na mëson që të dobëshëm vazhdimisht për vendin tonë, për shoqërinë dhe për njerëzit në përgjithësi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله